tema mai vendimjes dhe njerë dhe ndalojmë të kuzhina, sepse kujtuam gjërat bukura, po si kujtoni kuzhinën e vendindjes tuaj edhe cila është pjata që përfaqëson më shumë atë? Mishi ferlikut është tek ne. Mishi? Mishi ferlikut, mishi i pjekur në hell, që mund tjetë qenj, mund tjetë vich apo kafsh tjetër. Mm-hmm. Edhe është pjesa dhe më që rotullon, është përqes për 4 orë, që e siel në prush, afër prushit. Dhe më thonë, ajo është pjesa më e shishme, sidomos ata që nuk janë vegetarian. Në është të pintuaj, kush ka gatuar? Kur ke qëndi vogël? Mamaja vese? Mamaja gjithmonë tani gatua nusja. Tani nusja. Çfarë ka ngelur nga shtëpia juaj e dikurshme? Ruan gjëra në shtëpinë tënde të re sot? Në fakt, nuk e mora me vete një gjë shumë vjetër që e kam një varse që është vendos, që ka qenë pjesë e xhubletës, në fakt të gjyshes që ka qenë do të thonë gruanza, i thonë ne, që ka qenë veshur me veshje gjithmonë, në atë kohë vishej vetëm me veshje kombëtare dhe kishte një pjesë të xhubletës, një element sermi, atë e kemi, por me çka po flasim për gjë të shtëpisë, në fakt un 4 muaj të shtëpisë i kam lënë shtëpisë të re, e kemi kthyer në një vilë shumë moderne, shumë bukur, por në fakt un kam bajt themelet e shtëpisë vjetër, dhe janë mure në formë kalaje. Po, e kemi rindërtuar dhe muret janë kaq të gjëra si ndërtoheshin atë kohë dhe janë në formë kalaje, ashtu siç është dhe kulla që se quaj kull në atë kohë. Pra keni të njëjtat themele. Në dallim nga bashkpanelistët që domethënë i kujtojnë me nostalgji kohën kur kanë qenë fëmijë edhe gjërat e bukura që përmendën. Në fakt me zgjedhjen që kam bër, unë i kam shijuar deri në këtë moment dhe do vazhdoj të shijoj kësaj me Zotin, por njëkohësisht me zgjedhjen që kam bër, kam ruajtur po të njëjtën fëmijëri edhe për fëmijët e mi, sepse ata po shijojnë. Po, duke jetuar në të njëjtën shtëpi, në të njëjtën shtëpi. Ne mbajmë, me qënë se kam zgjedhur të jetoj aty, ti përmbajmë traditës e shumë gjërave, ne mbajmë lopë, ne mbajmë pula, ne mbajmë, pjesën e kopshtit, akoma dhe sot, nëna mbjellë gjitha perimet, dhe gjitha frutat ne i kemi në baçën e oborit, kemi rrethuar gjitha frutat me radhë në çdo stim. Po ashtu edhe pjesa e vreshtave. Pra, domethënë përveç njerëzve që nuk janë më njerëzit, domethënë që kanë qenë më parë në fëmijërinë time, janë jetojnë jashtë siç e thash. Domethënë pjesa e fëmijëve të mi po kalon në të njëjtën rrugë. Vazhdoj ta mbaj afër vetes pjesën e fëmijës të luaj me ta. Shumë bukur.